Zoti Spahia, pa tjetër që interviston tonë, unë duaj që ta përqëndroj të çështja e turizmit, duke qenë se jemi dhe në sezon, po kam një pyetje të parë, jeni vetmi kryetar bashkie i së djathës, si ndiheni? Shiko, ndihemi i vëzhguar, por edhe i vlerësuar, në kontekstin që e konsideroj një përgjithësi të lartë drejtimin e një qyteti shumë të rëndësishëm si Shkoda, një prej qyteteve më të rëndësishme të gjitha lisëve shqiptare, pa dyshim është një përgjithësi që të cilën do të ndjenë të çdo kush mbi supet e veta. Në këtë aspekt e kam konsideru veten edhe të privilegjuar, por edhe në një farë mënyrë ndjej detyrimin të përgjigjem aspektativave apo pritshmërive të bashkëqytetarëve të mi. Ja, për të kaluar direkt pasaj të turizmi, edhe vendi që kemi zgjedhur në fakt tregon disa nga atraksionet kryesore turistike të Shkodrës, duke nisur që nga Kalaja. Në çfarë niveli është turizmi, duke marrë parasysh që dy vite ishim pandemi, më herët kishim tërmetin, tashmë jemi përballë një situate me çmime të rritura. Si duken ato hapat e parë të turizmit në Shkodër për sa i përket këtij viti? Duhet të thënë që në fillim, ashtu si që me drejtë e përmende, faktin që Shkodra ka një bukuri të rrallë, jo vetëm natyrore, por është edhe një qytet i cili turizmin e shikon në aspektin multidimensional. Ka një turizm i cili shtrihet nga Alpet e Shqipërisë me bukuri të rralla natyrore, për të vazhdu, për të zbrit poshtë në qytetin e mrekullueshëm të Shkodrës, me tradita, me histori të madhe, me një kulturë, art jashtëzakonisht të zhvilluar, lider praktikisht në Shqiptari, dhe për të vazhdu me liçenin mrekullueshëm të Shkodrës, i cili përveç se më i madhi në Ballkan është edhe i treti në Europë, me resurse dhe bukuri natyrore të jashtëzakonshme, dhe pastaj sigurisht me Kalan e mrekullueshme të Shkodrës, me një histori e cila shtrihet në shekuj, e në më vjeçar madje, dhe tre lumet e jashtëzakonshëm të Shkodrës, Kieri, Drini dhe Buna. Këtu praktikisht jemi me në sfond Kalan e Shkodrës dhe Alpet e Shkodrës, por jemi edhe në një pikë kyçe ku bashkohet Drini, lumi Drin me lumin Buna, për të vazhdu rrugtimin e tyre drejt detit Adriatik, pra në bregdetin përsëri të Shkodrës, i cili gjendet në Velipojën, një tjetër pikë turistike dhe një atraksion jashtëzakonisht i rëndësishëm për turistët të cilët zgjedhin të frekuentojnë Shkodrën. Dhe çfarë lloj turizmi bëhet në Shkodër? Shkodra ofron disa mundësi për turizëm. E thash, jo pa qëllim, kemi turizmin malor, turizmin kulturor, turizmin e artit, turizmin kulinar edhe, atë historik, religios, por edhe turizmin bregdetar, i cili pa dyshim është tashmë i njohur në gjithë Shqipërinë, por edhe për tej, pasi duhet të thënë që kemi një frekuentim të jashtëzakonshëm jo vetëm nga shqiptarët e Shqipërisë, por nga bashkëmbësit tanë nga Kosova, Malizi, Maqedonia, të cilët janë të shumë të numër, por edhe turistë të huaj, kryesisht nga vendet e Evropës, kam fjallën këtu për Gjermaninë, Austrinë, Hollandën, Çekinë, Poloninë, të gjitha vende të cilët zgjedhin të humbtojnë apo të eksplorojnë bukuritë përballore të Shkodrës, të bashkisë Shkodër. Bëjnë dhe hiking? Bëjnë shumë hiking, sidomos turistët europian e zgjedhin si pikë shumë interesante Alpet e Shqipërisë apo pjesën veriore të Shkodrës, malësinë e Shkodrës, pjesën e Dukagjinit. Një pikë jashtëzakonisht e rëndësishme është pika e Thethit, fshati turistik i Thethit, por jo vetëm. Në Dukagjini, zona Dukagjinit, në të tre njësitë administrative të tij, atë të Shalës, të Pultit dhe të Shoshit, ofron bukuri dhe resurse të jashtëzakonshme, sidomos për turistët që zgjedhin pikat të bëjnë turizmin alpin, turizmin malor, apo hiking, si që thatë edhe ju. Mendoj se janë resurse apo bukuri të cilat nuk i lënë asgjë mangut pikave më të bukura turistike në gjithë Evropën. Çfarë
çfarë lloj turistësh ka Shkodra? Janë turistë që shpenzojnë? Janë turistë më ekonomik? Jo, gjatë informacionit, apo mbledhjes e informacionit mbi mënyrën e sjelljes së turistëve të cilët frekuentojnë Shkodrën, një gjë është interesante. Pikëpara, kryesisht turistët që zgjedhin të frekuentojnë Shkodrën janë turistë kalimtar ose turistë ditor, shumica e tyre, pasi dominojnë turistët e ardhur nga vendet fqinje, Malizi për shembull, apo Kosova, apo dhe Maqedonia, por njëkohësisht edhe turistët e tjerë të cilët frekuentojnë Shkodrën janë turistët të cilët nuk rrinë shumë gjatë. Ka një mesatare prej 3 deri në 4 ditësh kryesisht qëndrimi në Shkodër dhe një mesatare shpenzimi rreth 100 euro në ditë të çdo turisti që frekuenton Shkodrën. Pra, do të thoja që është një turizëm i shpejt, turizëm i cili Shkodrën zjell ta shikoj apo ta eksploroj në kohë të shkurtër dhe pastaj të dhe ti drejtohet pikave të tjera turistike të cilat janë rreth rrotull Shkodrës dhe janë po aq atraktive dhe ato. Përsa i përket njësive akomoduese, sa shtretër ka aktualisht Shkodra? Gjithmonë flasim për bashkin. Bashkia Shkodrës numrin më të madh të shtretërve pa dyshim që e ka në pikat kryesore. Pra, flasim për qytetin, i cili ka rreth 50 struktura hospituese ose pritse, me rreth 600 shtretër. Pastaj një pjesë e konsiderueshme e strukturave janë në plazhin e Velipojës, janë rreth 1000 struktura të vogla, duhet të thënë, të cilat kanë rreth 5000 dhoma me një kapacitet prej rreth 20000 shtretërish. Gjithashtu, një numër bujtinash janë edhe në pjesën malore të Shkodrës, pra në zonën e Dukagjinit, janë rreth janë tamam 47 struktura pritse, të cilat ofrojnë edhe ato një numër të konsiderueshëm shtretërish, rreth 1000 në total kapacitet për pjesën, për sa i përket pjesës alpine, pjesës malore. Dhe me që e thashë që ka pasur një rritje të çmimesh dhe të gjithë sektorët janë duke u përballur, përsa i përket turizmit në Shkodër, ka pasur ndikim kjo rritje e përgjithshme e çmimeve? Sigurisht, rritja e çmimeve në përgjithësi ka ndikuar në mënyrë, le të themi, negative, pasi është perceptuar rritja e çmimeve edhe në ofrimin e shërbimeve, përsa i përket jo vetëm hotelerisë, por edhe strukturave tjera në shërbim të turizmit. Kjo pa dyshim është ndjerë edhe tek ofruesit e shërbimit, por njëkohësisht pasaj është përcjellë dhe shpërcetuar edhe tek turistët vetë. Mund të flasim për një përqindje të rritjes së çmimeve, nëse ka një konstatim në treg për momentin? Nuk ka akoma një shifër zyrtare. Ne kemi tenduar të marrim informacion, por me sa duket është akoma kohë shpejt, pasi luhatjet dhe rritjet e mëdha në Kimi ka qenë pothuaj i përditshëm, dhe këtu kryesisht ka ndikuar rritja e produkteve të naftës, i cili prek që në startim zhvillimin e turizmit, pasi ndikon direkt tek transporti i qytetarëve të cilët zgjedhin të frekuentojnë zonat e bashkisë, zonat turistike të bashkisë Shkodër, por gjithsesi drejtoritë tona po hulumtojnë dhe po tentojnë të krijojnë një ide të qartë se sa ka prekur rritja këtyre çmimeve në rastin konkret edhe naftës, e cila ka pas impaktin më të fortë tek rritja e çmimeve. Se sa ka prekur pra, se sa ka afektuar kjo rritje çmimesh turizmin shqiptar në përgjithësi, por atë të Shkodrës në veçanti. Për sa i përket shifrave të turistëve, jeni nga sinjalet e para që kanë ardhur gjithmonë, jeni duke kapur ato të vitit 2019? Jo, do t'i kalojmë. Kjo tashmë është e sigurt. Ne do t'a kalojmë numrin e turistëve të vitit 2019. Mendoj se këtë vit Shkodra do t'a kalojë numrin 200.000 të turistëve në vit, çka është një shifër optimiste, është një shifër e cila na bën optimist
për sa i përket zhvillimit të turizmit në bashkinë tonë. Për hir të vërtetës ne jemi munduar dhe fokusin tonë e kemi orientuar drejt promovimit, promocionit të resurseve të jashtëzakonshme turistike që ka Shkodra. E kemi bërë nëpërmjet përhapjes informacionit të duhur, promovimit të vlerave, jo vetëm turistike, jo vetëm gjeografike, por edhe vlerave kulturore, artit, trashëgimisë, historisë, qytetit tonë. Po mundohemi të vëjmë fokus të veçantë edhe tek promovimi i ofrimit të shërbimit, sidomos ati të restoracionit apo restoranteve, kulinarisë e tjerë, të cilat kanë nevojë të nxirren pak në sipërfaqe, për ta çuar atë në nivelet e turizmit kulturor, turizmit artit, apo edhe turizmit gjeografik, le të themi. Po, dhe ju folët edhe për turizëm kulinar, në këtë drejtim, çfarë po bëni? Ne po aktivitetesh po ka në plan më sakt bashkia? Ne po bashkëpunojmë ngushtë me të gjithë ofruesit të shërbimit, sidomos atyre të restoranteve, dhe bashkë me to bashkia në një farë mënyrë ka marrë rolin e koordinuesit, dirigentit apo liderit për të promovuar vlerat e jashtëzakonshme të kulinarisë Shkodrës. Jo më kot ne jemi fokusuar në organizimin e atij që quhet Shkodra Food Festival, i cili do të realizohet në datat 14, 15 dhe 16 korrik. Është një event i jashtëzakonshëm i cili bëhet edhe në patronazhin jo vetëm të Bashkisë Shkodër, por edhe në patronazhin Mbikëqyrjen dhe Bashkëpunimin e Ngushtë me një prej shefave më me famë botërore, i cili është shumë i njohur jo vetëm në Itali, por edhe ndërkombëtarisht. Është një personazh shumë publik, shumë interesant. Është Carlo Zarri, shefi i famshëm Carlo Zarri, i cili ka njifet për bashkëpunimet apo për bashkëpunimet e tij të ngushta dhe ofrimin e shërbimit për familjen Obama apo për familjen Armani, Sofia Loren, familjen Ferrari. Të gjitha pra është në top level për sa i përket kulinarisë apo kuzhinës. Ai do të jetë prezant bashkë me disa prej kritikëve më të mëdha të kulinarisë italian, për shembull Raspelli, që është një kritik kulinar ndoshta më i madhi italian me famë edhe ndërkombëtare. Do të jetë bashkë me një grup gazetarësh nga Corriere della Sera, La Stampa e tjerë, pra do të jetë një event i nivelit jashtëzakonisht lartë, i cili tashmë ka filluar të promovojë resurset kulinare të Shkodrës, pasi po ju njohë edhe me faktin që tashmë janë publikuar disa artikuj në stampën italiane, që i referohen pikrisht organizimit të këtij eventi të madh kulinar pikrisht në qytetin e Shkodrës, dhe është hera parë që realizohet një event i tillë. Do të ketë një koordinim midis gatimit dhe garës gatimit, midis disa prej shefave shkodran, ofrimit të produkteve të tyre, rezultateve të tyre. Do të ketë konferenca shtypit të mirëfillta të koordinuara midis miqve tanë italian dhe shefave shqiptar, shkodran. Ashtu si që do të ketë edhe një organizim të një panajiri, i cili do të synoj që përveç kulinaris të promovoj edhe resurset e jashtëzakonshme të territorit tonë, produktet pra të territorit vetëm shkodran, pra për të bërë një cikël të mbyllur përsa i përket kulinarisë dhe produkteve territoriale të cilat i ofron me shumicë qyteti Shkodrës. Do të ketë ndërtuar pa diskutim edhe shumë art e kulturë, ose do të ketë edhe organizim në disa pika të qytetit për dy ditë rresht të eventeve kulturore të rëndësishme, organizimit të lokaleve të ndryshme me ndërthurjen e produkteve tyre, ndërthurjen me artin e kulturën, pasi do të ketë mini koncertet të voglat të cilat do të jenë shumë interesante për të kriju atmosferën e jashtëzakonshme ato dy ditë në qytetin e Shkodrës. Dhe duke mbetur te turizmi,
çfar i duhet Shkodrës akoma më për të arritur ndoshta edhe ato objektiva që ju i keni si kryetar bashkie, gjithmonë për turizmin? I duhet një vizion i qartë për të zhvillu turizmin, duhet stimuj për të zhvilluar turizmin, dhe pa diskutimi duhet një promocion i jashtëzakonshëm. Duhet fokusohemi i tek turizmi si një prej resurseve më të mëdha të Shqipërisë në përgjithësi, po të Shkodrës në veçanti. Unë vazhdoj e them që Shkodra është në ato të pakta qytete shqiptare në të cilat mund të kalosh 3-4 ditë duke parë çdo moment vende apo gjëra të ndryshme të cilat padyshim janë shumë atraktive për çdo turist. Jo, është e rëndësishme të prezantohemi qytetarëve jo vetëm shqiptar, por edhe bashkombasve tanë në viset shqiptare, si që janë Kosova, Macedonia, Malizi, të thrasim të frekuentojnë Shkodrën, të njohin Shkodrën, të shohin resurset e pafundme të Shkodrës, ka një mikpritje të jashtëzakonshme që na karakterizon, por kemi edhe shumë aspekte kulturore, historike, trashëgimore, për t'i ofru çdo turisti. Mendoj se Shkodra nuk i lën asgjë mangut pikave më të bukura turistike europiane, botërore. I bëj thirrje të gjithëve të vinë, ta frekuentojnë nga Alpet e Shqipërisë me mrekullitë e tyre, në qytetin e jashtëzakonshëm me një histori të jashtëzakonshme të Shkodrës, ashtu siç me liçenin e mrekullueshëm, lumet, prej cilve njëri i lundrushëm deri në detin Adriatik, dhe pa dyshim pastaj edhe bregdeti i jashtëzakonshëm i Velipojës, i cili ofron jo vetëm ujrat e kristalta të certifikuara si më të pastrat, por edhe rërën e mrekullueshme kurative. Shtoktua edhe gjithë gjallërinë që kanë qytetarët shkodranë, që i karakterizon alegrinë, humorin dhe dashamirësinë, mikpritjen që i karakterizon vazhdimisht. Do të gjenë një atmosferë të mrekullueshme për të kalu jo një, por shumë ditë. Ne e thamë që në nisje në fakt të intervistës tonë, ju jeni i vetmi kryetar bashkie që i përkisni së djathës. Si ka qenë bashkëpunimi me qeverisjen qendrore, gjithmonë duke folur për çështjen e investimeve? Ka pak muaj që kam marrë detyrën e kryetarit të bashkisë. E kam thënë që në prononcimin tim të parë publik, faktin që do të jem kryet bashkiaku i të gjithë shkodranëve, nuk do të shoh ngjyra partiake, përkundazi do të mundohem që të bëj gjithçka në funksion të përmirësimit të situatës ekonomike dhe sociale të qytetarëve të mi. Në këtë kontekst kam tentuar të jem i zhveshur nga barrierat penguese në përsa i përket bashkëpunimit me çdo institucion i cili mund të ndikoj sa të pak në përmirësimin e kësaj situate. Kemi komunikuar disa herë me përfaqësues të qeverisë, të cilëve gjithmonë kam shprehur disponibilitetin maksimal të bashkisë Shkodër, apo hapjen time ka shitë çdo mënyre bashkëpunimi me institucionet shqiptare në mënyrë që të bëjmë më të mirën e mundshme për qytetarët shkodranë. Dhe për te kësaj gjatëshmërie, dheri tani si ka qënë bashkëpunimi? Unë jam akoma në pritje. Është rëndësishme që sytë e qeverisjes qendrore të kthehen njëherë nga Shkodra, nga qytetarët e saj, si një pjesë rëndësishme e Shqipërisë dhe Shqiptarisë. Unë mendoj se në Shkodrë mund të, dhe është domozoshme, ka nevoj të investohet, ka nevoj të mendohet seriosisht për përmirësimin e kushteve të Shkodrës. Ka një popullsi shumë dinamike, shumë energjike, e cila është nevojshme të mbahet këtu në vend, është e trishtueshme kur ne shohim largim masiv të qytetarëve, familjeve të tëra dhe sidomos të rive shkodranë nga Shkodra, një bashki me resurse të jashtëzakonshme, por të cilat ka nevojë për vëmendje të veçantë të institucioneve shqiptare në mënyrë që t'i kthejmë në funksion të qytetarëve shkodranë. Unë mendoj se Shkodra mund të ofrojë shumë për qytetarët e vetë në mënyrë që ato ta gjejnë
zhvillimin apo të gjejnë të ardhmen e jetës tyre dhe familjeve tyre në Shkodër dhe jo larg Shqipërisë dhe larg Shkodrës. Kur thoni që Shkodrës i duhen investime të cilit lloj kryesisht, në kaq sa ju keni parë, në kaq kohë sa keni në drejtimin e bashkisë dhe që keni parë nevojat në infrastrukturë janë të domosdoshme dhe ndoshta më të rëndësishme. Ato pasaj të cilat janë me objektiv të qartë për mirësimin e sektorëve të ndryshëm, ku pa dyshim vend kryesor zën turizmi, janë sigurisht edhe ato të domosdoshme, por mendoj se me investime inteligjente do të mundej të stimulohej sektor të ndryshëm që ofron bashkia e Shkodrës, do duhe të kishtë një vëmendje të veçantë në rritjen e mundësive për të rritë shkodranë, të cilët janë në shumë aspekte apo në shumë sektor jashtëzakonisht të talentuar dhe kanë shumë të ofrojnë. Do duhe të mbështeteshin edhe financiarisht dhe të kishej një fokus i veçantë në krijimin e start-upeve të reja për rinin shkodranë, për shembull, të cilët kanë jo vetëm një dëshirë të madhe, por kanë edhe një know-how të shumë të rëndësishëm përsa i përket teknologjisë. Këtu për faktin ndoshta edhe se kanë një historik dhe një trashëgimi të rëndësishme. Fakti që në Shkodër ka një institucion shumë të rëndësishëm, siç është shkolla austriake, shkolla profesionale austriake, e cila përgatit shumë të ri në fushën e teknologjisë, do të ishte një bazë e mirë nga ku të filloje dhe nga ku të mendoheshin politikat stimuluse për krijimin e start-upeve të reja në fushën e teknologjisë, për shemë, në mështetje të rive shumë talentuar shkodranë, por edhe të përgatitur, jo vetëm të talentuar, por edhe të instruktuar në duhur pikrisht në përmjet tyre shkollave. Të rritë të cilët në mënyrë të trisht i shikoj të largohen, sa po marrin të shkolla, sa po marrin një kulturë dhe një formim profesional shumë të rëndësishëm, kryesisht në fushën e teknologjisë, i shoh të largohen drejt vendeve tjera, Austrisë, Gjermanisë, apo vendeve të tjera europiane. Do doja shumë që të kishte politika të mirë fillta, stimuluese, në përmjet investimeve inteligjente për të mbajtur këto të ri në vendin e tyre, në Shkodrën tonë. E ka bashkia në plan këtë gjë, përveç qeverisës qendrore, bashkia e ka në plan? Unë e kam në fokusin tim dhe po ndërmarrim hapa konkret të thithim investitor, sidomos në këtë fushë. Ne kemi filluar praktikisht bashkëpunimin me disa prej kompanive lider botëror të cilët kanë shpreh interesin të vinë në Shkodër. Ato po fillojnë tashmë punën apo aktivitetin e tyre në Shkodër, do të ketë një mundësi të re për shumë të ri shkodran në këtë aspekt, shumë shpejt, për pak ditë fillon aktivitetin disa prej kompanive interesante, shumë të njohura dhe në rang ndërkombëtar të kuatura në bursë, do të jenë prezente në Shkodër. Kanë qenë pikrish kërimi i këtyre kontakteve dhe promovimi të cilin bashkia Shkodër i ka bërë resurseve edhe intelektuale dhe përsa i përket profesionale të këto kompani të cilat kanë zhuar interesin e tyre për qenë prezent në Shkodër. Në këtë, për qenë prezent me investime? Me investime, me hapjen e mundësive të reja punësimit për të rritë shkodranë. Gjithmonë duke folën në fushën e teknologjisë. Në fushën e teknologjisë, pasi e kam konsideru një prej aspekteve më të rëndësishme dhe ku Shkodra ka resurse të cilat mund të jenë një ofertë mirë edhe për kompanitë e mëdha ndërkombëtare. Me që i përmendët investitorët e huaj, ka aktualisht që operojnë në Shkodër dhe nëse po në cilët sektor janë? Ka shumë, kryesisht në sektorin e thashë dhe më përpara të fasonerisë, të turizmit, të restoracionit edhe, por edhe në bashkëpunim me tregtarë të vendit lokal, ka shumë investitor të huaj të cilët zgjedhin edhe prodhimin. Ka operojnë shumë me prodhimet bujqësore, blektorale, ka prodhim të produkteve blektorale si që janë djathi, mozzarella, burrata, edhe këto shumica për eksport. Pra,
ka tregtarë të cilët e kanë gjetur veten apo biznesin e tyre në gjithë lëmin e shumë llojshëm të aktiviteteve të cilat realizohen në bashkinë e Shkodrës dhe janë do t'i konsideroja mjaft të suksesshëm fal punës së djersës tyre. Përkohë projektet të cilat i keni në plan për sa i përket investimeve, nëse mund të përmendim disa. Kryesori mendoj se është projekti për rikualifikimin e bregut perëndimor të liçenit të Shkodrës, pra rrugën nga ura e Bunës deri në fshatin Zogaj, kufi me Malin e Zi, është një projekt i jashtëzakonisht i rëndësishëm, i cili shikon rikualifikimin e asaj zone, komplet bregut, do të ketë përmirësim të infrastrukturës përsa i përket rrugës, sidomos asaj nga fshati Shirok deri në fshatin Zogaj, e cila për momentin është një rrugë e ngushtë, por do të riprojektohet, do të zerohet në mënyrë që të krijojë aksesin e duhur të qytetarëve drejt fshatit Zogaj dhe përtej për të vazhduar në pjesën e Malit Zi, në mënyrë që të mbyllim në një farë mënyrë unazën rreth e rrotull gjithë bregut të liçenit të Shkodrës, si në pjesën shqiptare dhe në atë të malezeze. Gjithashtu është një projekt i cili shikon realizimin e disa molove, realizimin e disa ambienteve rekreative poshtë në bregun e liçenit, njëkohësisht edhe krijimin e një rruge biciklete sipër rrugës automobilistike, pra në faqen e malit Tarabosh, do të jetë një projekt i cili synon të promovojë dhe të stimulojë turizmin në atë zonë, por edhe të krijojë një akses turistëve shqiptar dhe malazezas, por jo vetëm, për të realizuar xhirën rreth rrotull liçenit të Shkodrës mbrëmja ditës në të gjitha pikat turistike. Në këtë kontekst e konsiderojmë si një prej investimeve më të mëdha, është një investim i fondit, është një financim i Bashkimit Evropian i realizuar nëpërmjet Fondit Shqiptar Zhvillimit dhe Bashkisë Shkodër. Ka dhe projekte të tjera të cilat synojnë rikualifikimin e zonës Besojeni ndjeni tani më të hyrjes Shkodrës nëpërmjet krijimit të një zone komplet të re, e cila do të rikualifikoj pjesën hyrëse rreth rrotull Kalasë Shkodrës, gjithashtu edhe pjesën e cila shtrihet pranë urës Bunës deri në bypassin e Shkodrës. Janë një investim i zyrave projektuese arkitekturore Kazanova, të cilët kanë një projekt i cili po diskutohet tashmë dhe po merr opinionin jo vetëm publik, por edhe të ekspertëve, është në fazën e propozimeve, shqyrtimeve dhe uroj që të marrin edhe financimet e duhura. Kur përfundojnë këto projekte, të paktën ato që ajo e rikualifikimit të bregut perëndimor të liçenit Shkodrës praktikisht pritet vetëm fillimi i punës, pasi tani më Bashkia Shkodrës ka dhënë edhe lejet për fillimin e punimeve, pritet vetëm startimi i punimeve dhe do të synoj rikualifikimin e komplet asaj zone, që ka shumë rëndësishme për ne, ndërsa pjesa hyrëse e Shkodrës pritet vendimmarrja përfundimtare e institucioneve, pasi është në fazën thjesht të propozimeve deri tani. Përsa i përket strukturës së bizneseve që operojnë në Shkodër, çfarë lloj biznesesh kanë? Përveç bizneseve të shërbimit, që padyshim zëmbon interesin. Pjesën më të madhe zën padyshim bizneset e shërbimit. Në Shkodër në total janë rreth 6100 biznese. Le të themi një pjesë e konsiderueshme e tyre, rreth 600 janë në zonën e Velipojës, pra le t'i konsiderojmë sezonal, të cilët punojnë për një periudhë të shkurtër të vitit, por një pjesë tjetër, rreth 5600, 5400, 5600 janë bizneset të cilat operojnë gjatë gjithë vitit. E thash edhe më përpara, shumica absolute e tyre janë ofrojnë shërbime, janë në fushën e shërbimeve, por kemi edhe
bizneset të cilat janë kryesisht fasoneri, për shembull, apo bizneset të tjera të cilat nuk janë në fushën e shërbimeve. Çfarë prodhon Shkodra? Dhe çfarë eksporton Shkodra? Ka brendat e saj? Shkodra prodhon shumë, e thash në fillim, Shkodra përtej fasonerive të cilat janë në numër të konsiderueshëm, janë rreth 20 fasoneri. Shkodra ka prodhim për sa i përket ka konsiderueshëm prodhim në fushën e bujqësisë. Pasi është ulësia e Shkodrës është një prej zonave më pjellore, një prej zonave më të njohura për sa i përket prodhimit bujqësor, po jo vetëm, edhe aty blektoral, konsideruar edhe në raport me pjesën tjetër të Shqipërisë, nga ku përveç produkteve bujqësore në ulësirën e Shkodrës prodhohen shumë edhe pentari, sidomos ato dekorative. Shkodra është ulësia e Shkodrës është shumë e njohur për pemët dekorative. Është janë një zonë tërë të cilat eksportojnë jashtë Shqipërisë produktet e tyre, pemë dekorative, pra janë shumë të njohura, sidomos në pjesën e Italisë. Eksportojnë drejt Italisë, po. Eksportojmë gjithashtu produkte të tjera siç janë gështenjat në pjesën e malësisë së Shkodrës. Të gjitha këto kryesisht në Itali dhe eksportohen në sasi të konsiderueshme, do të thoja, është shumë e njohur. Pa tjetër, janë një vend të rëndësishmë edhe produktet frutore, shega për shemu, prodhohet me shumë mjetë. E po të ndëllim shega. Eksaktisht është Shkodra njihet për prodhimin e shegave, të lëngut shegaves, lëngut thanave, bimve, apo bimve medicinale, apo produkteve, frutave malor, frutave të pyllit, e tjere tjere të gjitha produkte që kanë në gjallë dhe interesin e investitorve të huaj, apo tregtarëve të cilët i eksportojnë nga Shqipëria jashtë saj. Zoti Spahia, është një fenomen i cili, me të cilin në fakt po përballen thuajse të gjitha bizneset në të gjitha krahinat e Shqipërisë, dhe është fakti që nuk kanë forcë punëtore, ka mungesë më sakt, që ka të bëjë qoftë me emigrimin, po qoftë edhe me lëvizjen e brendshme në Shqipëri. Shkodra në çfarë situatë është? Shkodra është në situatë shumë vështirë për sa i përket emigracionit masiv. Ne jemi qarku i dytë në Shqipëri për sa i përket largimit të popullatës kryesisht jashtë Shqipërisë, emigrimit masiv drejt vendeve të Bashkimit Evropian kryesisht. Dhe me keqardhje konstatoj që pjesa dërmuese e qytetarëve të cilët largohen nga bashkia jonë janë kryesisht të rritë. E thamë jo pa qëllim, impakti i këtij fenomeni është jashtëzakonisht i madh, është një plagë sociale e cila padyshim prek komunitetin në bashkisë tonë, por njëkohësisht dhe kryesisht prek edhe biznesin apo ofrimin e shërbimeve të ndryshme në bashkinë tonë. Sot është në bashkinë e Shkodrës është vështirë të gjesh punëtor të kualifikuar apo të ri të cilët punojnë si kamarier apo si profesionist të ndryshëm, pikërisht për faktin se ka një numër jashtëzakonisht të madh të largimit të qytetarëve kryesisht të ri nga bashkia e Shkodrës. Do të ndalim pak të reforma territoriale. Kryeministri është duke folur gjatë në fakt kohët e fundit. Ju si e shihni? Unë vazhdoj akoma të pres propozime konkrete për sa i përket reformës territoriale. Pasi deri tani kemi ngelë në kuadrin e fjalëve apo hedhjes varianteve të ndryshme për konsum publik, por akoma nuk ka një ofertë apo një diskutim konkret për sa i përket reformës territoriale. Unë e shoh bashkinë e Shkodrës si një bashki të cilën nuk mundesh ta prekësh apo ta ndash ndryshe nga ç'është. Në këtë kontekst do të thoja që bashkia e Shkodrës duhet të ruajë formën e saj të ndarjes territoriale aktuale. Nuk jam as pak dakord me disa propozime apo sugjerime që her mas e i
i shikoj si të hedhura në treg për konsum, ku tentojnë të reduktojnë Bashkinë e Shkodrës në një mikro gadinjësi administrative, jo ma bashki. Konkretisht? Konkretisht e konceptoj të pa pranushme faktin që një zonë në jashtëzakonisht e rëndësishme si Velipoja të mos ishte pjesë e Shkodrës, apo pjesa e mëndësisë Dukagjinës mos ishte pjesë e Shkodrës. Mendoj se shumë për i këtyre vendeve janë komplementare me njëra tjetërën, janë pjesë integrale e Shkodrës, si nga ana ekonomike dhe resurseve të tjera, ashtu dhe nga ana demografike e tyre, kulturore, trashëgimore e tjera. Çfarë do të thotë në pikpamje demografike? Në kontekstin që për shembull një zonë si Velipoja është një zonë e cila dominohet kryesisht nga prezenca e qytetarëve të Shkodrës në pjesën më të madhe të tyre me banesa apo me prezencën e tyre për një pjesë të mirë të vitit. Pra, ashtu siç edhe qytetarët banuesit e Velipojës janë historikisht kanë qenë pjesë e pandashme e Shkodrës dhe e historikut të saj. Me që përmi përmendët këto dy njësi, Velipojën dhe Dukagjinin, janë autosuficiente këto dy njësi apo ka nevoj edhe për Bashkinë e Shkodrës dhe anës Jeltës? E thashë jo pa qëllim që në fillim që si përsa i përket aspektit ekonomik-financiar është pa pranushme, nuk ka asë logikë financiare ekonomike, pasi të dyja këto njësi, pa dyshim, aqë sa janë të rëndësishme për Shkodrën, aqë kanë edhe nevojën të kenë mbështetjen e një bashkije të madhe si që është Shkodra, përsa i përket përmirësimin të infrastrukturës, për shembull, e cila ka edhe pjesën ndërmuese të shpenzimeve, apo nevojën e jashtëzakonshme për të përmirësuar, për të financuar përmirësimin e infrastrukturës. Gjithashtu, Njëta problematikë është edhe me pjesën e Dukagjinit. Nuk mund të garantoj mjaftueshëm financa një njësi administrative si Dukagjini pa mbështetjen e fuqishme dhe pa prezencën e një territori tjetër siç është Shkodra. Në këtë kontekst i shoh krejtësisht pamundur ndarjen apo shkputjen e tyre nga Shkodra, i përkundërzi i shoh si domosdoshmëri integrimin e plot tyre në Shkodrën. Zoti Spahia ka një tjetër propozim që ka ardhur në fakt nga dy kryeministrat, nga kryeministri shqiptar dhe ai Imali Tezia Bazovic, për një ur që do të lidhte Velipojën me Ulqinin. Është akoma në fazën e ides, kam përshtypjen, ende nuk ka asnjë gjë konkrete, por gjithsesi në një pamje të parë një projekt të tillë ju si do e shikoni për sa i përket qëndrueshmërisë ekonomike të Shkodrës, zhvillimit të turizmit? Unë jam jo po ashtu si ju me këtë ide nga deklarata e kryeministrit së bashku me kryeministrin Abazovic. Por deri tani nuk kemi absolutisht asnjë informacion zyrtar përsa i përket kësa ideje. E kam thënë që në fillim të hedhjes e kësa ideje qëndrimin tim, si të domosdoshëm e shtrimin e një diskutimi tillë në një dëgjes publike, sidomos përsa i përket aktorve kryesor, atyre të më të rëndësishëm, specialistëve të fushave të ndryshme, ekonomike, turizmit e tjerë, në mënyrë që të jetë një ide e mirë menduar, e mirë studuar, dhe të kuptohet qartë cili do të ishte impakti real i një vepër të tillë infrastrukturore në ekonominë dhe zhvillimin e turizmit përsa i përket një zonë jashtëzakonisht e rëndësishme si që Shkodra. Unë nuk jam kundër investimeve të rëndësishme, të cilat mund ta përmirësojnë, por duhet jemi të kujdesshëm që mos të rrezikojmë që investimet të ndryshme të na impaktojnë negativisht ekonominë apo turizmin e zonave tona. Me që s'ka zy konkret akoma, cili është skenari i mirë dhe skenari i keq, nëse mund ta quajmë të tillë, nëse një projekt i tillë realizohet,
pra çfarë rrezikon për keq Shkodra dhe çfarë përfiton nëse? Për kuptu cili do të ishte impakti, do të duhej një diskutim në nivel një diskutim apo një dëgjesë qytetare në nivel ekspertësh do ishte akoma më mirë për të parë cili do të ishte ndikimi që do të kishte Shkodra nga një vepër e tillë infrastrukturore. Nuk e di a do të kishte përfitime më shumë Ulqini ta zëm, apo do të kishte Velipoja nga një distancë shumë e shkurtër. Qytetarët do të zgjidhnin të shkonin nëpërmjet një rrugë shumë të shkurtër në Ulqin, apo do të zgjidhnin të qëndronin në Velipoj. Kjo është për të studiu. Do të ishte e rëndësishme të kishim një mendim të ekspertëve. Si do të impaktohej Shkodra nga një rrugë e cila kalon në mënyrë periferike larg Shkodrës, përsa i përket aspektit ekonomik, apo turizmit, si do të ndikoj fluksi, si do të ndikoj fluksi turistëve të cilët zgjedhin të hynë në Shkodër nga një rrugë e tillë. Pra janë gjitha aspektet të cilat do duhet të studionin ekspertët dhe të kishim minimalisht një mendim të tyre për një vepër të tillë. Në këtë kontekst edhe ka qenë edhe ideja ime e domosdoshmërisë krijimit të një dëgjese publike përpara se të ndërmerreshin hapa kaq të rëndësishëm në lidhjet infrastrukturore midis dy vendeve tona. Ju keni pak muaj që jeni në drejtimin e bashkisë së Shkodrës. Përsa i përket situatës ekonomike të institucionit bashkisë, në çfarë situate e gjetët? Kryeministri të paktën gjatë kohëve të fundit bashkë me Ministrinë e Financave i është drejtuar, i ka shigjetuar kryetarët e bashkive, i ka thënë kujdes me financat, rregulloni gjendjen, në të kundërt do marrim në administrim. Thënë kjo, Bashkia Shkodrës ka edhe meritën e madhe që është institucioni me gjendjen më të mirë, më të shëndetshme, të paktën financiare, me transparencë, jemi në vend të parë për sa i përket të transparencës, ka vite e vite që Bashkia Shkodrës mban vendin e parë për sa i përket mënyrës mirë të menaxhimit të financave të saj, por gjithashtu edhe për sa i përket të transparencës mënyrës menaxhimit të taksave dhe financave të qytetarëve shkodranë. Thënë kjo, mendoj se Shkodra ka me të vërtetë shumë nevojë për të rritë të ardhurat financiare, ka nevojë për të shtu projektet e financuara edhe nga qeveria qendrore, por edhe nga partnerët tanë ndërkombëtar, një fokus të veçantë po i japim gjatë tyre pak muajve shtimit të kontakteve dhe të bashkëpunimit në institucionet e ndryshme ndërkombëtare, apo kërkesave të vazhdueshme, ofrimit të projekteve të ndryshme nga ana jonë për partnerët tanë ndërkombëtar, në mënyrë që të sigurojmë financat e mjaftueshme për të vënë në zbatim disa prej ideve të rëndësishme që kemi për Shkodrën, për mirësimin e realitetit në shumë aspekte, si domosdoshmëri ndaj qytetarëve tanë. Zoti Spahia, keni pak kohë siç e tham në drejtimin e Bashkisë së Shkodrës, por ka zgjedhje sërish vitin e ardhshëm. Tani nëse do rikandidoni ose jo, kjo është një çështje që ndoshta bashkë do e diskutojmë në një tjetër intervistë. Do kishit dëshirë të ishit sërish në krye të Bashkisë së Shkodrës, duke qenë se kjo kohë ishte pak e shkurtër në fakt për të bërë ndoshta më tepër për vendlindjen tuaj? Shiko, pa tjetër e konsideroj edhe detyrim, por edhe knatësi të jashtëzakonshme të kontribuojmë sa do pak në përmirësimin e situatës e realitetit në qytetin ton të zemrës, në qytetin ton të mrekullueshëm të Shkodrës. Këtë aspekt e konsideroj vetën edhe të privilegjuar, të mundem të kontribuoj, por edhe të lej gjurmën e duhur në qytetin ton. Mendoj se ka shumë për të bë, koha është e shkurtër, mas një viti uroj që të kemi mundësin, na jepet mundësia të shprehim dhe të vëmë në jetë shumë e shumë ide që kemi për qytetin ton, në mënyrë që ta projektojmë si qytetin lider shqiptar, ta projektojmë drejt perëndimit, ashtu siç takon, ashtu siç e ka pas rolin e vet historikisht Shkodra jonë e mrekullueshme. Në këtë aspekt
e shoh edhe të ardhmen, pa dyshim edhe përsa i përket të zgjedhjeve të vitit të ardhshëm. Ishte kënaqësi të ishim me ju sot këtu. Faleminderit shumë. Faleminderit juve.